Por historinë e Hotel Grandit mund në mes të kryeqytetit nuk besoj që ka njëri që nuk ka dëgjuar. Por për një piano që fshihet brenda ti, jeni kurioztare besoj të gjithë, sepse nuk e keni parë deri më tani. Në 1978-ën, u ble për t'i dhuruar akoma më shumë klas, Grand Hotelit në kryeqytet. Sot de asaj dite, kjo piano nuk ka ndruar pronar, vetëse rolin, ndoshta nuk e ka si dikur. Në katin e 13 ka qenë një restoran, i cili ka punuar prej orës 17 dhe i nora 01 të nesëmën. Kanë mujtë me shkua vetë mësafir të hotelit, edhe njerës të eminent me lista kanë mujtë me shkua në atë restoran, ku në atë kohë nuk ka pas ndërtesat më doja, po është po të them e gjithë Prishtina. Ta shusë gjenua Prishtina nuk duke dhe ka ndërtesat më doja, po pe atje të është po e gjithë Prishtina. Ka nejt atje dhe në kohën e luftës 99-ën. Prejt 99-ës e kanë zbrit pusht edhe ka nejt në tavern. Taverna ka qenë tash me thonë në të vërtetën ka qenë një restoran që në 78, 79, 80 o shërbyen në veshje kombëtare. Kamarieri ka qenë me veshje kombëtare. Ka qenë restoran nacional. Për shumë arsye, veglës e cila konsiderohet mbretreshë e instrumenteve muzikore, ju dash të lëviz paksa. Po kush ka lojke i mshëke ka pak, pianës, ndishin apo s'dishin, se gjatë manifestis nuk i kemi pengue, kanë ushtrua djeme, vojza, pa kur farë problemi. Mirë po kur i kom vrej, do që po shumë pa lidhe për imshojnë edhe nuk kanë lidhje me pianën, apo nuk e dinë dhe vlerën e saj shka është dhe të kështë, këm po që imshojnë me grushta edhe me kom, e këm të rjekë e këm shtim në koridor këtu që mësë më na pengue. Mësë të prishin, të rujmë, ndërisa jemi edhe na. Mbrëmjeve në ish restorantin e dikurshëm, Panorama, tingujt e pianos i dhuruan më shumë yje. Vazhdimisht çdo mbrëmje është majtë, edhe për shkak se atje kanë shku vetëm njerëzit eminent. Edhe musafrit kanë pas drejt me shkuë, po dosh me pas kartelen se është musafiri Grandit. E për ata është ble, një muzike letë ka qenë. A edhe në prej cili vendu bleu? Çdo mjet që është ble, në këtë kanë qenë të importum prej Gjermonie dhe prej Italie. Por ish drejtorin e Grandit, i cili ka pak ditë që u pensionua. Piano duhet të ruhet me fanatizëm, veçanërisht pasi në të luaj që ne kënduan, emra të dashur artistësh. Piano si veçan që i ka ra, gjithmonë ka qenë një riza, mbi emrin nuk ja di, në vjekes, aty ka bo muzikë, edhe Isak Muqolli me violin, mirë po, ko mas kohë kur kanë bo muzikë që i kanë kënue, ka qenë Ndjera, Nazmi e Hoxha, edhe tash po thamë se tash Fer ka vdek edhe ky, Luan Hojra. Këta dy kanë, zakonisht, ta dy kina posë muzikë, në Grand që kanë nua, e si do mësë në restoranin, ku përmena ma herë që ka qenë National Taverna.